Hey guys, gjatë kam këtu me Jonin. Jemi të dhoma Jonit. Pa. Dhe Joni, përpara ca vitesh, mua pa të kërkuar një krevat si Ferrari, që është këtu, prita të regojmë. Ja, këtu është Joni. Prit. Ani, se kom. Se s'na lëre skuteri. Ok, këtu është krevati. Dhe me qënë se Joni tani do flej me djelin të dhoma. Pa. Do të ndryshojmë, i kemi thënë arkitekte sonë që të ndryshojmë dhomën, dhe s'kemi vënd më për këtë krevati në më. Po. Dhe kemi vendosur, që kemi vendosur? Një krevat. Ju që kemi vendosur të bëjmë me këtë Ferrarin? Këtë Ferrarin dhe ja falim dikur, që si për shambull nuk ka mundësi, nuk ka mundësi të blej, nuk ka lek, nuk ka shpi, edhe shkon në shpi, edhe jeton me një familje tjetër. Diku si ai mund t'ja japi këtë krevatin. Do t'ja japi Joni këtë krevatin, kështu që në qoftë se keni ndonjë djalë të vogël që i fëmijën tuaj ose ndonjë djalë vogël që e njihni që mendoni që mund t'i bëhet qefi, po t'ja dhurojmë këtë krevatin se nuk ka mundësi. Pa. Ne jemi gati që t'ja dhurojmë sa më shpejt apo jo. Okej, na shkruani. Na shkruani. Aman lutem na shkruani. Zemra ime.